Organizata kriminale e drogës që drejtoj nga ndërtuesi i palateve në Tiran, Jurgen Molla, ka paguar 230.000 euro për të bler 15 kg heroinë në Prizren të Kosovës. Molla mbante kontakte të vazhdueshme me shtetasin kosovar Arif Çiço, me të cilin komunikonte nëpërmjet kodeve. Në një nga bisedat e kryera ka rezultuar se Molla ka dërguar në Prizren kurierin e tij Arben Prendi, i cili ka paguar 8.000 euro në lagunën e Patokut, duke i thënë Çiço se po i vinte ai shoku i tij dhe e ti bënte gati iPhone 6-ën. Në fakt bëhej fjalë direkt për sasinë e heroinës që Prendi do të merrte në Prizren nga Çiço, e cila ishte futur në një valixhe udhëtarësh. Ndërkohë më tej përgjime telefonike tregojnë se sapo Molla vjet në dieni të kapjes së kurierit, ai njofton krahun e djathtë të tij Myftaraj, duke i thënë që t'i mbyllin telefonat. Molla realizon dhe një telefonat tjetër me vllajin Dritanin, duke i pohuar: "Shkon në shtëpi dhe merri ato lekë që janë në shtëpi. Mbaj ti ose merri, çoj në bank." E di Lola, gruaja e Jurgenit, se është problem, un po lëviz. Ndërkohë, rastin e dytë të trafikimit të një sasie po prej 15 kg heroin, Jurgen Molla për të realizuar transportin e saj nga Selaniku për në Athinë, ka kërkuar ndihmën e shtetasit Shuqëri Kotorri, i cili dyshohet se ka rrjetin e tij të trafikimit, transportit dhe shpërndarjes së lëndëve narkotike në Greqi. Gjatë negociatave me këtë person, shtetasi Jurgen Molla ra dakord për të marrë një sasi prej 5 kg heroin, megjithëse kërkonte sa më shumë beton pasi punëtorët e tij i kishte në pritje në Shqipëri. Por gjatë tentativave, dy kurierët e grupeve kanë gabuar vendqëndrimin për t'u takuar në Greqi, duke qëndruar larg njëri tjetrit në një distancë prej 500 km, dhe vetë Molla e ka pranuar se punët ishin bërë lëmsh dhe nuk ishin kuptuar. Pikërisht në këtë episod, Prokuria e Krimeve të Rënda dhe Policia e Shtetit ka kërkuar bashkëpunimin me zyrën e DEA-s në Greqi dhe policinë greke, ku nga policia greke u arrestuan dy kurierët turqë.